Kiffy Pussy. Wir sollst du zu besprechen, Bruce. Ich kann ein K-Tag von der Groove. Unë jo mera, apo jam Fiori unë? Ama se kam qefti e... Më duket se si ka dalë pia Fiori, mboj. Ku ishe, ku ishe të shtunës? Unë? Ja, do fatë, e di që unë festoj në... Po përgatitës për San Valentin për para, për ngrofesh, pa, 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 pa. San Valentin o ty, pa dashurit të gjeti. Po ti, mos ështërisht të një tjetër, ti shiko. Do ti dashuria, ja të këtë roket. E shtuna, e djela, ka patur një eon të jash zakonshme në mundin tonë. Ne të gjithë kemi patur një krye fjalë në mundin tonë, në biseda tona, në tavolina tona, ku do, Zoti Meta. Zoti Meta që në nderoj në një event madhështor, një event që të qoj pesh zemrat e shqiptarve, ku u përquan mesaje vërtet të forta, si që mesaje si që vetëm Zoti Meta diti për cilë në kundë fundit, sepse si që thate a i vetë fuqia e ti është qëndron pikërisht rozi tek dashuria për vendin, tek besimi për të ardhmen. Bravo, bravo Zoti Meta, bravo. Bravo, bravo Zoti Meta, bravo. Bravo Ermal Meta. Po pse? Që na ke dërguar. Një tjetër emër i jashtëzakonshëm. Turp të zvi. Se? Turp të zvi. Se? Na falni Zoti Ibir se... Me Metën e kisha, Zotin Meta e kisha. U mendova se po flisim... Me shumë qetësi dhe dashuri... Po me qetësi dhe dashuri e kisha. Dhe në familjet e tyre. O, shtu dhe me qetësi dhe dashuri e kisha. Jemi keq kuptuar, jemi keq kuptuar. Ermal Meta, bravo! Bravo, bravo! Bravo, Ermal! Po di gjom. Ermal, atë mbiemrin duhet të ndryshosh i dashur, sepse... është mbiemër shansi, Miroz. Është ashtu, mirë, mirë. E gjithë kleçka që ndronë të kë mbiemri. Imagino ta këshin të duar dujat këtë këngë. Po jo, jo. Sa do dikonte për fushatat e këti viti. Tani, duhe që se e njësë me atmosferë, dhe unë nuk dua që ta ullë ritmin e emisionit, do vazhdojmë të mbajmë sa më lartë adrenalinën, të vazhdojmë plot energji, madje, t'i shkaktojmë edhe aritmi. Do me thonë, do këndojmë këngën Osa mirë po këtën me shoqet. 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 Do flasim për shokët. Jo, do flasim për pronat. Dhe ku flasim për pronat, jo vetëm që në rënqethet mishi, por në shkon tensioni 20, po se nuk gjëndë njerë, nuk u gjithë njerë karari këtyre pronave në Shqipëri. Më meret goja ku flasë për pronat, më meret goja. E dhe unë, nuk e shenë 10 lapsus e kam përga fillimi emisioni dëri tani. Do të ashtë tipse se jam emocionuar. Pikërisht për pronat, do të flasim për një çështje vërtet delikate, sepse pronat konvertohen gjithmonë në para, kanë të bëjnë me të ardhmen e njerëzve, normalisht të gjithë janë të fokusuar tek prona e tyre, e ruajnë me fanatizëm dhe është normale. Është atë dryna e kam dhënë. Por, shteti është i mirë mi. A, me mos e kemi të mirë shtetin. A, ma, sa me ndo për prona tona i shtetë. A, mirë, maj, po të besoj njerë. Njerë po të besoj. E kemi të mirë shtetin. Shteti është i lëbote mi. E, mirë, mirë. Dishan ka për shteti mi. Një super ofertë mi. Qa ofertë mi? Dhe jo këshu 3 në 1. A, mi, ma. Po, 10 në 1. E diti që ishte afati nga shtatori që filloj deri në 28 shkurt për i vlerësimin e pronave. Prit! Këtu, ja. Prit! Këtu do themi. Ha, more shtetë, more shtetë. Ka shtetë këtu. Dhe shteti, si i dhimësur që është... Ta është të thenë i pjarë tjetër. I dhimësur. Këtë të dhimësur, po dhe s'ka gjithë. Si parafushatës që jemi, se jemi dhe parafushatës, e vuri dorën në zemër, dhe me shpirtin e ti të brisht, tha, afati shtyhet deri në maj. Zitoni të dashur shqiptar të rivlerësoni prona tuaja. Të lutem. Përfitoni nga oferta e 2%-it. Të ofertën të ta bëjmë si reklam në edhe. Jama i erdi, për shëri, dhe mbi supe na ule, dhe dashuri. Na na na, na na na, na na na. Do të rasim dhe një ditë Ardi Gjebrean që na e këndoj live. Por, Rozi, ka disa kategori
që shteti, ndoshta, jo se nuk i ka shumë për zemër, mor, jo se ja ka me të ngulur, po, do njerë, edhe rëmbet kjo shteti, që thua, po rëmbet kjo shteti. Ja, për shumë, kategoria më e prekur, nga që është e rivlerësimit të pronave, kush është? Ha, do thua shti. Të divorcuarit. Këtu më qëndro. Ata që e kanë pronën të trashëguar. Këtu prapë më qëndro. Ata që e kanë dhurat këtë pronën. A ty më qëndro më servis të tash. Po prit, se s'maron me kaqë. Të ta sjaroj më qartë. Ta zëm, se ne një dhome i bëzhim pa aneks kemi, po ta zëm se baba im ka një pronë me vlerë 1 milion euro. Babin beqare ke? E mbyllim. Aman ish. Bëjmë i dhe krushka pastaj. Prishur mos qoftë, prishur mos qoftë. Mami Fjori, nuk jam gjeloze. Me shemra, me shemra. Ta zëmë, ta zëmë se baba ime ka këtë pronën me vlerë 1 milion euro. Zërë i baba tjetër, moja ma. Po ju me vetimin e ka. Ta zëmë se për fatin ton të keqë, baba i ndron jetë. Pina lë, trashgim një, këtë pronën 1 milion euro. Si që ma kalën mua, babaj. Po, po ti se ke 1 milion euro, ti... Ku e diti? E, unë të një me dhëmë e vedon balë ku e diti tani. Po, unë përndaj kam të veqare dhe tani, se kam të pronën. Ashtu, ta mbaruj pak logikën, a zëmë se ma ka trashguar, ka dhe një vendim gjykate që e kam të trashguar unë këtë pronën e babajit. Kur shkoj atje tek hipoteka... A qa shkon ti? Po shkoj pra se... Po me qa shkon? Në vendimin e gjukatës, e kupton parë si se kam aty në trashgimi është dhe vlera e pronës time. A, pa ti nuk shkon me... Jo, po nuk ta nje. E kupton? Nuk ta nje aksin e trashgimi, së të nje vetëm dokumentin e gjukatës, vërdetimin e gjukatës. Në vërdetimin e gjukatës, për fatin e keqë, nuk shënohet shuma e pronës, pra vlera reale e pronës. Dhe të shfarë thot ju hipoteka, thot, e a, unë ta registroj të pronën. Por... Me kosën e ndërtimit. Ja maj. Dhe ty ajo prona 1 milion euro, automatikisht të shkon 300 euro. Ja maj. Se mos është baba i ta i që ta ka dënë. është baba i më imi. Ja maj. E kuptonë që farë dodë. Më mori pranë. Dhe atë pjesën prej 700.000 euro, diferencën, shtetit a bënë si nderë, thotë, derin maj me 2% do të tatohet. Prit. Ha, jo po që ta dish, se më të ketë dhe 15% nesër pasë. Prit. Jo moj! Po moj! Po moj, po, se ti nuk më beson as njëherë mua, Rozi, dhe kjo është problemi jytë më i matë, por ti mund të besosh zonjën Merita Qato, se unë të dash vetëm një shëmbull, po do të siel shëmbull të tjerë nga jeta, që do mbete shkru, pa fjallë, Rozi, pa një do e bësh dhe gurën si peshë. Prandaj, kam qef, vjen këtu për ditë dhe na e për shëmbull. Ja të shëmë të shëmbullin e parë. Nga jeta, nga jeta, pa ndjekim pak zonjën. Raset e dëshmisë të trashëgimit nisë ose të vendimit të gjykatës, rivlerësimi nuk merret parasysh, po merret përbas çmimi i kohës së ndërtimit të apartamentit. Gjë të cilët e kanë ngritur shqetësim edhe sektori ekonomik, të cilët nuk mundet të ndryshojnë ose nuk mund të marrin përbas rivlerësimin, kur në udhëzimin nr. 9 për vjeljen e taksës dhe të tatimit, përcaktohet qartë që në raset e dëshmisë të trashëgimit nisë do merret përbas çmimi i kohës në momentin e regjistrimit të apartamentit. Çka do thotë që drejta rivlerësimin në rastet kur është rivlerësuar nuk përmendet fare në udhëzim, nëse do quhet emirqen apo nuk duhet quhet emirqen. Drejtoria e tatimeve dëshminë e trashëgimisë e quajnë si transaksion, çka do të thotë që në momentin kur regjistrohen dëshmia e trashëgimisë humbet rivlerësimi që është bërë më përpara. Në momentin kur vdes trashëgimtari, të drejtat e detyrimet i kalojnë trashëgimtarit, çka do të thotë që edhe një drejtë që është rivlerësimi i kalojnë trashëgimtarit. Aq më tepër që në tatime është e përcaktuar që është kontrata shitjes së durimit dhe heqje dorë nga pasuria. Por nuk është vetëm në raste të tilla. Kemi edhe në rastet e kontratave të durimit brenda familjes, që është një përsëri një problem shqetësues. Problemi këtu qëndron gjithmonë në rastet e vendimeve të gjykatës, por shumë në qoftë se kemi një zgjidhje martese dhe pasuria i kalon një nga ish bashortët që kanë qenë më përpara, atëherë në kartelën na del vendim gjykate. Në bazë të ligjit për të udhëzimeve të tatimit, udhëzimit nr. 9 dhe rivlerësimit, është përcaktuar që në qoftë se regjistrimi i fundit nuk ka të përcaktuar si çmim, merret çmimi minimal fiskal, çka do thot pra çmimi minimal i kostës së ndërtimit në momentin e regjistrimit. Çka do thot që gjithë vlera e mëparshme nuk merret për llogaritje gjykohet gjithmonë mbi bazën e kësaj që përmenda më përpara, çmimit minimal fiskal në momentin e kohës së regjistrimit pasurive.
Kjo është një e përcaktuar në udhëzim, normalisht është një kosto e qytetarit që atit që regjistron pronën, pra në të gjitha rastet kur nuk përcaktohet çmimi dhe vendimi i gjykatës nuk përcakton çmimin. Sepse qytetari e ka fituar pronën mbipas një vendimi i gjykatës, ditë martese ose qoftë edhe një objekt tjetër, të cilët janë të përcaktuar në vendimin gjyqësor, por që humbet vlera dhe nuk vendoset në krah vlera. Ata që kanë një pronë të trashëguar, siç unë e thash edhe pak më parë, me vlerë 1 milion euro, kanë aktin e gjykatës, vendimin e gjykatës, shkojnë tek zyra e regjistrimit të pasurisë me aktin e gjykatës, mirë po aty nuk është e shënuar vlera reale, vlera e objektit. Dhe çfarë thot ty zyra e regjistrimit të pasurisë? Thot, ja po ti nuk e ke këtu vlerën e objektit dhe ne do ta regjistrojmë vërtet ty këtë objekt, edhe do ta vlerësojmë, por vlerësimi bëhet me koston e ndërtimit. Pra, nëse ti ke një vilë 1 milion euro, zyra e regjistrimit të pasurive ta konsideron 300.000 euro dhe ti duhet paguar shtatimin 2% dhe ky është nderi i madh që të bën shteti për diferencën 700.000 euro. Dhe këtu vlen për të thënë, vlen për shteti. Jo moj. Jo moj. Ne do t'i rikthehemi të njëjtës temë në pjesë të dytë të emisionit, sepse ky udhëzim i vitit 2003-2008 i Ministrisë së Financave jo vetëm që ka bërë lëmsh një dynja të tërë, por i ka futur në siklet shumë pronar. Kështu që ne do të flasim pikërisht për të njëjtën temë në pjesë të dytë të emisionit, por më që unë u bëra me dhimbje koke, se aty ku ka prona normalisht nuk evitohet dot dhimbja e kokës. Unë do të pita një Rapid Olsë dhe po përfitoj nga rasti për ta falenderuar, sepse Rapid Olsë më bështet çdo mbrëmje emisionin bum. Faleminderit. Faleminderit Rapid Olsë. Eja emi, eja se për herë të parë me që po të përgatis për San Valentin më fjali, dhe deri në 12 orish në shtëpi, këtu ke krakon, një çaj i mrekullueshëm. Zotu malli gjithë. E pi vet, po i kam pirë të tëra, ke vetëm një aty brenda. Ta pish për San Valentin dhe të kënaqesh. Ja 20 vjet në tregun shqiptar, e ke pa gjuhës. Nuk e dot vet. My Light do të lutem, My Light, jo, unë do e ndaj me My Light. Do ju të bëj vetëm një gjysmë fixhani, do të shkojmë në publicitet edhe do të rikthehemi përsëri në Boom. Eja My Light do shijojmë çajin ton. Si për ditë hëne, vetëm unë nuk funksionojmë duke ditë hëne. Që funksionon? Si mi hape ima ti mua? Jo, unë vërtet i konsumoj pima. I futën për gjeba, qa bënë? Gjeba më të betohen. Ma lato ti me këngronë, Ore këto jo ti... Më more erzin emision, ja gjeba, ja. Unë vërtet i hape, ja para emisionit. Të lutem shumë, Rozi, të lutem. Ju lutem pima, falemderit për më bështetjen, për më silni një kuti të madhe, se mi hanë këto dhe ditën edhe natën. Këta bëftë të mirë, e shëqërojmë dhe me pak verë të bardë dhe ja, Rozi. Janë të mijat. Faleminderit, Pejman! Faleminderit, Pejman! Dori këthejemi tek halet. Qfar hali po trajtonim neve në pjesë të partë e emisionit? Po trajtonim halin që baba jo të kishte shtëpin. E kishte. Ashtu deja. Dhe ne nuk e vlerësonim dot me çmimin që kishte shtëpia. Dhe se që na bënte një, ta them shqipare, një dallaver të vogël hipoteka. Shteti, shteti. Por, Roz, por, se jo gjithmonë e ka një por. Por, në këtë rast, e ka një por. Janë disa kategoritë të caktuara pronarësh, që penalizohen pikërisht nga rivlerësimi, nga procesi i rivlerësimit të pronave. Dhe jo drejt për drejt nga procesi i rivlerësimit të pronave, por nga një udhëzim i Ministrisë së Financave i vitit 2008. Që thot, konkretisht, ata që kanë një pronë të trashëguar, ata që kanë një pronë të dhuruar dhe të divorcuarit, pra që kanë ndarë pasurinë e tyre në... Këto të dyja hy unë, të e treta mund të hy ytatë. Larë qofë. Penalizohen, pse penalizohen? Sepse këta kanë një akt gjykate, një vendim gjykate, dhe kur shkojnë tek zyra e regjistrimit të pasurive pikërisht me vendimin e gjykatës, aty nuk është e shënuar vlera reale e objektit që ata duan të regjistrojnë. Dhe çfarë bën zyra e regjistrimit të pasurisë? E konsideron si çmim, kjo do thuash ti, koston e ndërtimit. Pra, thot, ky objekt që ti ke, kjo pronë që ti ke, ka këtë vlerë dhe si vlerë merë kostën e ndërtimit, as çmimin e referencës, sepse ka zonat të caktuara që kanë çmimet të caktuara, se do ishte lule çmimi referencës, por jo,
thjesht kosto e ndërtimit. Ata persona për shembull që kanë të dhuruar një banesë të dikurshme nga enti banesave që kanë bërë nga enti banesave. Ma ka dhuruar për shembull gjyshja. Siç ka mami ime babin tim, e kam bler në vitin 92. Moj më dole pazanik e madhe. Ata do të vlerësohen. Po sa e fshet pas këtë gjë? E mirë, mirë. Këta do të vlerësohen me çmim minimal fiskal. Da. Nuk e kuptoj mos më pyet se çfarë është, por për shembull në 92 100 lekë bëra ajo banesa. Më duket se aq bën prap, më duket, ëh. 12000 lekë ja odhët, më vini mirë ni mushi makinën me benzinë. Po çfarë na thot pikërisht ekspertja e rivlerësimit të pronave? Ata dëgjojmë këtë. Un jam përpjekur të mësoj sa mundem se e para është një gjuhë juridike që un nuk është se e kuptoj shumë, pastaj top termat e tjera që ne të, aktrimit që kemi marrë për aktrim, me zor e kuptum. Po këto që kam marrë për juridika do ta kuptojnë. Të ndjekim pak ekspertën e rivlerësimit të pronave. Të paktën për rastin e pjesimit të pasurive, unë do thoja që normalisht prona duhet të mbarti me vete edhe vlerën që ka patur para se sa ti nështroj pjesimit të pasurive në ndërmjet bashkëpronarve të kësaj prona. Nëse duhet të kalojmë te kontrata e dhurimit. Kontrata e dhurimit kryesisht në zyrë regjistrimit tatohet edhe kontrata e dhurimit, sikur të jetë një kontratë shitje me dëshmi trashëgimie, bëhen trashëgimtarët tashmë, ose një trashëgimtar ose disa trashëgimtar bëhen pronar ose bashkëpronar të pronës që i kalon trashëgimlënësi i tyre. Prona duhet të mbarti vlerën e plot që ka patur para se sa të kalonte me dëshmi trashëgimie në emër të trashëgimtarëve të rinj. Bazuar në udhëzimin numër 9, zyra e regjistrimit të gjitha këto prona të kaluara, siç e përmendët ju me dhurim, me dëshmi trashëgimie, qoftë edhe me pjesim pasurie, zyra e regjistrimit vlerën e tyre e kalon në kostot të ndërtimit të vitit kur është regjistruar. Dhe sigurisht që vlera e kësaj prone indirekt mund të quhet është vlerësuar. Zonja të shpjegoj, më qartë, më pastër dhe më pagabime nuk bëhet. Po pse kuptuam? Dhe arritëm pikërisht tek ajo pika e të divorcuarve. Aty mëri. Pra unë dhe bashkëshorti kemi bler një shtëpi me vler 100.000 euro. Jo, një sekond. Vëmendje vajza. Jini parasysh me këtë që do përsërisi Fiori tani, mund të jetë fati jetës suaj. Nëse është i gabuar, mos u martoni, ose nëse është i mirë, ndauni më një herë. Ja, le ta gjykoj vetë. Unë dhe bashkëshërrin, kemi bler një shtëpi me vler 100.000 euro. Pas disa vitesh bashkëtes, martes, nuk na shkojnë punët mirë. Për çfarë për shembull? Mund të zbulojmë që nuk na përputhen karakteret. Jo, për çfarë se ka një arsye për shembull. Zbulojmë që s'na përputhen karakteret. Për çfarë për shembull? Uzut për çfarë? Po uzut. Pse ti e merr kosin me shumë të thartë dhe unë e marr të ëmbël. Ja, kosi me pak fjalë. Unë kosi dhe fare. Se kështu zihemi, kështu zihemi me burra për punkosi. Dhe shkojmë në gjykat. Gjykata pasi bën divorcin, kryen aktin e divorcit, aktin e të mërshëm të divorcit, ndanë edhe pasurin. Me këtë vërtetimin, me këtë vendimin e gjykatës, unë shkoj në zyrën e regjistrimit të pasurive, se takon 50.000 euro e ka bler edhe me djersën ti me bashkëshorti atë shpinimi bashkëshorti. Ndaloj që të gjykata t'ja fut i gjalpit thikën, Dhe banesa jonë me vler 100.000 euro, ndajet për gjysë më 50.000 unë, 50.000 bashkëshorti. Shkoj unë, si një femër, një grua si e divorcuar, shkoj për të regjistruar pronën time që e kam përfituar nga divorci. Zyra e regjistrimit të pasurisë. Mos më thuaj. E, ta them. E diku e ka shpinë kjo që ta tha. Më thotë, më falë mi zemra, po ky akt i gjykatës nuk ka asnjë vlerë pasurie këtu. Nuk thotë këtu që ti ke përfituar 50.000 euro, thotë ke përfituar gjysmën e banesës. Kështu që ne vërtet do ta regjistrojmë ty pjesën tate. Po këtë pjesën tënde do ta regjistrojmë me kostën e ndërtimit. Dhe ka 50.000 euro. Shkon 15.000 euro. Imagjino, se nuk mbaron me kaq, po edhe un jam e detyruar të paguaj 2% duke përfituar nga zemërgjërsia e shtetit për diferencën e mbetur, pra 50 minus 15 sa i bje 35.000 euro i paguj 2%. Imaginote kjo gjysma jote që të titët kishte rastësisht ka rënë dhe burri këtu te kjo gjysma. Po jo, nuk bje, po nuk ndodh kjo, kjo nuk ndodh pasaj se kjo do ishte, ç'të të them, ja kështu, Rozi, kështu. Paguan 2% ke dhe burrin aty brënda që sa e ndavë.
Në rastin më të mirë, nëse regjistroj deri në maj, paguaj 2%, se pas majit shkon 15%. Edhe pas majit mund të të bje dhe vjera. Ajo gjysma. Edhe hajde të del të qere. Do ndjekim një herë që na thotë sërish, vlerësuesja pa, pas më çake? Po nuk kam më motor asnjë gjë, po nuk e di si. Po për kokë të fëmijëve më nuk kam asnjë gjë. Po çfarë ke me mua, më motor? Po që ti e ke një gjë me mua, e ke moj, po. Do ndjekim pak vlerësuesin çake me mua. Po çake me mua, ti më çmo takon me shtetin. Po jo, po ne po flisim punja dy vende, nja dy hapa ti mira për vete, moja mama. Në rastin kur pronsin, bashkëpronsin ne kemi fituar kundrejt një vlere, pra me kontratë rregullt shitblerje. Jemi në këtë rast, kemi pronën, e cila në momentin kur ne jemi bërë pronar të kësaj prone, bashkëpronar, ka një vlerë 200 lek. Qof para gjykatës, qof se ne nuk jemi marrëveshje, qof ne të dy para noterit, në marrëveshje, e pjestojmë këtë pronë. Normalisht, 200 lekshi, së bashku me pjestimin e pronës, duhet të kaloj 100 lek dhe 100 lek. Pra, kjo pronë, në momentin kur kalon në emër të njërit prej bashkëpronarëve, duhet të mbarti me vete dhe 100 lekshin që i takon gjysmës së kësaj prone. Në momentin kur ne jemi bërë pronar, tashmë secili të pjesës së vet, kur unë dua ta rivlerësoj pronën në zyrë regjistrimi, apo qoftë edhe t'ja kaloj një të treti, zyrë regjistrimit e aplikon në mënyrën jo të dur dhe thot, nuk e njofi 100 lekshin që ty të takon nga pjesimi pronës, nuk e njof as tjetër të 100 lekshin që i takon nga pjesimi pronës, por unë vlerën e kse prone e qoj në kosto ndërtimi dhe e qoj në 20 lek, si cilën 20 dhe 20. Pra, indirekt, qëfar ju bë pronës? Nga vlera totale që kishte në fillim, që i kishte 200 lek, kaloj në vlerën totale 40 lek, 21 e 20 tjetëri. Pra i bje, në momenti që tatohet? Në momenti që tatohet, kuptohet që në rath të par ripaguhet pjesa nga 20 lekshi në 100 lek, dhe pasta qofse shitet më tepër, i bje të tatohet për pjesën tjetër. Pra, indirekt, individi paguan për her të dytë në shtet, ato për të cilën është tatuar njerë shici pronën së ti. Nuk e mësoj dot, është shumë e vështirë. Qas më the, nuk e mësoj dot moj motor, nuk e mësoj dot. Mësoj përmendesh, mësoj përmendesh. Edhe thua ashtu. Po ndiqni me shkrim dhe se kuptoj. Il notaio, kur thon italianët, vetëm ne kemi udhëzime kaq të ndërlikuara, vetëm ne bëjmë ligje që t'ia nxjimë jetën qytetarëve tan, po kështu kemi rastisur. Po e di unë, tos merr vesh njëri me tjetrin, çfarë njëri sot tjetrin. Ja, pak notarin me motor, notarin. Inshallah sfet anglisht. Nga ana e qytetarëve kemi pasur shqetësime faktikisht, shqetësime që konsistojnë në dy drejtime. Në taksën që i vendoset në kuadrin e një dhurimi që bëhet brenda familjes, ndërkohë që babai i adhuron fëmijës vet ose nëna fëmijës vet, neve kemi të bëjmë me një dhurim i cili duhet pasur parasysh edhe nga ana e ligjvënësve, në mënyrë që tatimi në këtë rast të shikohet të mos jetë siç është në kuadrin e një shitje. Nga ana tjetër, edhe në kuadrin e trashëgimisë, në qoftë se trashëgimlënësi më parë ka bërë rivlerësimin e pronës dhe me humbjen e tij çelë dëshmia e trashëgimisë, atëherë këtu kemi të bëjmë edhe me një tatim shtesë. Ndërkohë, duke konsideruar këtë thjesht si një dhurim pas vdekjes, por faktikisht ne kemi të bëjmë me një kalim të drejtash dhe detyrimesh, dhe nëse kemi një kalim të drejtash dhe detyrimesh, një drejt e këtij trashëgimlënësi edhe e vetë trashëgimtarit është ajo që i kalon atij, sepse kjo pronë është rivlerësuar. Pra, përse duhet bërë një rivlerësim i ri, ndërkohë përse duhet ngarkuar në këtë rast qytetari? Duke marrë shkas nga ankesat e qytetarëve, do të ishte mirë që tatimi brenda familjes në kuadrin e një dhurimi të mos ekzistonte dhe njëkohësisht të konsiderohej si një kalim të drejtash dhe detyrimesh në rastin e të gjitha trashëgimive për pronat dhe pasuritë e paluajtshme. Moj, nuk do t'i drejtohem fare me zoti ish ministër, si as me zoti deputet. Do t'i drejtohem në mënyrë konfidenciale, moj. Vëlla bote. Afro, vëlla bote. Ju thoni që ky udhëzimi
që keni artuar ju është në regull. Por keq interpretohet nga zyra e regjistrimit të pasurive. Ashtu, ashtu. Fakti që keq interpretohet, tregon që ju i keni lënë hapësira që ata të abuzojnë, të manipulojnë, ta keq interpretojnë. Dhe gjitha kjo është në kurrizë të pronarve, o zoti Bode. Se i keni lënë hapësira, se i keni lënë hapësira, more, vëllai Fiorit Bode. Pra, zoti Bode, ka diçka që nuk shkon të gjithë këtë udhëzim. Sepse po të ishte artuar si ç'duhet, nuk do kishte kaq shumë probleme sot. Mbarova pyetjet? Mbarova pyetjet. Një pyetje kam unë mbasi, mbasi. Nëse ti e ke vëlla zotin Bode, mua çfarë më bie? Ti të kam mos të kam, mos jemi kushërinë. Jo po, të kam thjeshtër, po rri tani, rri. Të ndjekim pak zotin Dashamir Sheri se na e shkoqit më mirë edhe ti e di që është popullor, flet me një gjuhë më të qartë, më të thjeshtë se unë u tregova ca teknike në gjithë këtë që shpjegova sot. Se ka filluar buni laçë popullore? Ja, të ndjekim pak zotin Dashamir Sheri. Njëse 5 vjetë prona ka marrë lëlloj formës, e ndodhët në lëlloj situatës, unë jam i vendimit që vendimit dorë i parë, për të mbush gjithë të bosh ligje që ka gjatë rrugës. E dyta e punës, këtu mund jemi edhe përpara një problemi tjetër, që shpesherë ky vendim që është sot, për te defekteve të veta që ka, mund jetë edhe keq interpretuar. Shumit e rasteve ndodhën brënda këti vendimi, por ka raste, sidomos ato me vendimi gjyqësore, rastet e divorceve, njësër probleme shtira që për i vlerësimin e pronave që janë keq interpretohet shpesher që është e kostës të ndërtimit, e kostës minima, kostës fiskale. Dhe me thënë, ka disa vendimi, disa kleçka që gjykoj të shimë pas një dekade, gati 10 vjetë që janë bërë, duen riparë. Qovë se do e rishikoj, në unë gjykoj që 99% në rasteve do të ndodhen brënda kësajt situate rivlerësuse. Ministria Financave mund të rigrupoj dhe mund të bendosi disa, ke ky vendimi i ri, disa pika tjera. Pra, Rozi, i madh dashi, i madh dashi. Për ta mbyllur, unë them që morali i fabulës është? Kemi një mos keq kuptim me dashje. Pikërisht, pikërisht, pikërisht. Krijohen enkas nga të gjitha qeveritë këto keq interpretimet. Për çfarë? Me dashje pra. Për leke? Po për leke, moj. Po për leke, moj, se vetëm a i e hedhuj për pjetë, moj. Po nuk i doni se këto kam bo leke gjitha të kohë. Disa leke kam bo këto. Nuk është ashtu si që duket, Rozi, është më keqë. Më keqë është që shteti që të do, a i shtetë. A i... A i të një daton. Po mire. Si të ta jo shpreja, se me që te kam bëjë me një shpreja. Theti shteti që të do. E, të do. Dhe unë them, pastaj ta mjeli, më ështu dhe dhe kanë mjel këtë popull, sa kanë dashur. Ska dhja qumësh më, iku, asë kosa. Përfitoni nga oferta e shtetit, rivlerësoni pasurin tuaj, keni ko deri në maj. Përfitoni nga zemërgjersia e këti shteti dhe falenderoni bamirësin tonë. Falenderoni shtetin, unë të më të mbyllim rozit anishe. Në një shtëpi që ju jep shteti për të paguar, do merni një kines falas. Ti do të mbyllim, o? Vërtet mendove që do të mbyllja emisionin? Se? Ka që naive ke qëlluar me rozit, ende nuk më ke njohur me rozit. Do të shesësh kinesi? Jo, se ti nuk e di ende, se qëfar ndodhë tani. Qa do ndodhi? Ja. Rap video? Projekt udhëzimi për tatimin e kalimit të së drejtës së pronësisë së paluajshme, të cilin unë kam në dorë, është hartuar nga zyra qendrore e pasurive të paluajshme në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë dhe është dorëzuar në Ministrinë e Financave në muajin prill të vitit 2016. Me 10 shkur 2017, Ministria Financave ka diskutuar në imbledhje të posaçme me zyrën qendrore të regjistrimit të pasurive të paluajshme për të arritur në konkluzionet përfundimtare në lidhje me ndryshimet e propozuara për udhëzimin numër 9 të datës 26/2/2008. Udhëzimi numër 9 ka sjellë mjaft probleme tek qytetarët, të cilët mendojnë se po u zhvlerësohet prona. Pas takimit të së premtës, burime pranë hipotekës na bëjnë me dije se së shpejti do të bëhet dorëzimi i draftit final me ndryshimet dhe zgjerimet e rasteve të përfshira në këtë projekt. Udhëzimi i ri pritet të firmoset brenda kësaj jave nga Ministria e Financave për të ardhur në ndihmë të gjithë qytetarëve, të cilët deri më sot janë penalizuar nga udhëzimi numër 9, që është aktualisht në zbatim, i cili zhvlerëson pronën e disa kategorive dhe i detyron të paguajnë më shumë tatim në hipotekë gjatë transaksioneve. Pra, më në fund e mbyllim shumë me happy end, si shtoni ju shqiptarët, ose me një fund të lumtur. Udhëzimi do ndryshohet mi motor, pas ka dhe një draft për këtë punë. Po, draftin aty e kanë këto, këto kanë kohë që kanë draftin. Pra,
Si, ka kohë që, po, ka... Se mi kesh kupton këto fjallët, moja, ma... Ka filluar e t'ja zuar shumë. Dija, lere ta marrin si të duan, aty aty janë. E, mirë, pra, kush u doq, edhe u poq. Por, të shpresojmë që kjo ullëzimi do ndryshoj vërtet, me që ai drafti i qenë ka kështu si gjysëm i gatshëm. Do ndryshoj, ke kohë të presësh ti? Për një të ardhme, më të mirë presim neve, se shpresa vdese fundit në këtë vënd, unë them të mbyllim prej vërtetit tani. Tani do e mbyllim prej vërtetit, unë Nika, falimin dhe, e, por nuk po the një qikë si janë për sot, me pa, me hatë e tjenë. Më je bërë si lule në mes të luleve, si lule në mes të luleve, quna, natën e mirë. Duartë Rokiti e natën e mirë, shihemi nesë mbrëma në bum. Zu passen, alle Zeit zu widersprechen, Bruce, ich kann nur ein Kater von der Blue.